Ronaldo tregon, a e mbajti premtimin e dhën Luiz Ejlli që do t'i jepte ati 5000 euro, kujtojmë që Luizi ja kish premtuar dhe nëse do t'fiton të çmimin e madh, do t'ash problemte, por me sa duket gjirë më tani asgjë s'ka ma Ronaldo. Të shojmë në ditë në vim nëse Luiz Ejlli do të rikujtohet edhe njerë për premtimin e dhën aty brënda, për faktin e vetëm se kur Ronaldo është rikthyer dhe ai ka marvesh për humbjen e të jatit, sigurisht është prekur dhe ka treguar një anë tjetër të ti duke thënë nëse unë fitoj çmimin e madh, atëherë ti do t'jap 5000 euro, por deri më tani nuk ka ndodhur gjë. Le të shohim dhe të shpresojmë se do të ndodhë në të ardhmen.